Këtu një herë qyre, kemi lavru me lopë, kemi bo vllaqat drunit ka pasën, jo të hekrit sikur sot që janë vllaqat, po drunit kemi pas. Kemi pas parmenën, veç një kome ka pas qështu parmena, me një parmen kemi livru zgedha, o konë e gatë, sa dy herë kjo që i livron me plug tash. Tana dikur i bërëm do plugjit hekrit, me që ata plugji kemi lavru, e filloj puna tana, mu bo dikush boni pasuni ma të mirë, filloj me traktora, na pak ma vonë, po gjallë kemi me si jo ma mirë, me kushte normale, pak normale, po thëmë, si mi konë kallabllok shumë, po tash fillun të na me dalë jashta pak, edhe unë e zomë fillova që ashtu metëm nona na diq, metëm pa gra në shpi, baba na i kep ke këto, e zomë na i ke arnica, po gashë na që i thojmë na po gashë, me qerep, qerep i thojnë, një qerep i thojnë i loqit. O mlu me hi aj qerepi, buka o mlu me hi, o pjek mirë, kemi hongër mirë, pizorit, për qef buk kalamojt kemi hongër. Ndonëse dikur për ta punuar tokën, kushtet kanë qenë dukshëm më të vështira, por siç tha Xhemajli, respekti dhe dashuria për punën ishte më madhe. Sot, qaja tokë ti ka bo e zomë qaj 10 arë, ti ka qitë e zomë 200 kg, 300 grunë e zomë. Sot ti qëtë e zomë 500 kg grunë qaj 10 ari. Se nish një i thojmë, por nejse 10 ari, e qëtë 500 kg grunë 10 tasi qëtë. Pse? Puna është, qajo arë është, amo traktori është në pyetje, puna vullneti është në pyetje, se me vullnet punojmë. Unë kur qona sa bale, qona me vullnet, unë qona, po kom me punu që ta që ata. Unë me nërë në punë, nuk kom gjumë në bollë, veç punë. Qysh është një ditë e jutja? Qysh fillon një ditë e jotja? Në sa ora zgjohesh, çka bën? Pastaj vazhdojmë të flasim edhe për lopët. Unë e këshyre, unë e zom në këshëm i mjelmi që të gjo, i rregulloj mirë, e zom e kullojmë që ato më e kemi, e merë shteti, po në për shpia ma shumë, se për na vja levërdia ma e mirë në për shpia, edhe ham darkë, unë dikush e këshyrë televizorin, dikush e këshyrë, rrim që aty teri ora 10, 11, bjem flem, unë në 6 qohna, ora 6 qohna. Edhe qysh në orën 6, vazhdon merresh me lopët? Se qetyne, se këto barabar me mu qohën, pa hi unë e mrana, këto nuk qohën. Kur ti unë e mrana, këto qohën atëherë. Edhe kryet puna si sahat. Dikur ferma e Xhemajlit ishte e mbushur me dele e lopë, por sot në fermën e tij, ai numëron vetëm 7 sosh. E tregove pak a shumë që i ke edhe lopët, por ti momentalisht tash i ke vetëm 7 lopë, apo? Pse ke paku numrin kaq shumë? Çka ka ndodhur? Pse nuk ka aq shumë gjedhës si dikur? Strej. Baba këtë vend na i kalon, baba, nuk e kemi rrit venin. Na nuk ka vend ma shumë se për 8 sopa, 9, 10 pëzorit, 10. Se s'kem vend ma shumë. Kemi jashtë. Çfarë race janë këto? Të mira janë shumë. A janë vendore, autoktone? Ja, tonat janë. Lopë qumështore? Po, ka qumë, po. 15 litra mundeni me i nxerë brand, për nga një lopë? Pa që ja dhjapë, na hakin bashkë që shdohet e zomë. Bashkë mja unë hakin që shdohet ato i qesin 20 litra, po na për 15 të poshtë.